pjesën më të madhe të ditës e kaloj në rrjete sociale. Vëlla e motër nga Prizreni, përmes disa videove që kanë realizuar së bashku, u bën viral për një kohë të shkurtër. Videoja e cila ka hec më shumë është video me prank që më ka bërë Ylka të tëtë, gjatë kohës që kam qenë të flajt, ajo i ka marrë diku 10 presje 5 milion klikime, edhe është me mbi 1 milion likes, do të tëtë, ka hec më barë më botën, ka shku ka mos, do të tëtë si viral video, ajo ka qenë që ka shku më shumë. Dijet prank jam. Ajo është video ma virale, do të tëtë, që edhe më ka bo me pas shumë followers në TikTok. Ani pse Visari dhe Ylka ka 11 vite diferencë në moshë, të dy ka një raport të veçantë me njëri tjetrin. Kur ra rasti për pandemi, tha me shfrizu pak rase, se dhe s'kishim shka me bu. Edhe, apo, ti të ta gjyli? Ma interesant ka qenë atëherë kur gjithmonë kam punu vetë, ndërko pastaj kam fillu me Ylka me bo video. Kjo e ka pas problem se gjithmonë në shkollë i thojshin haçka po bojsha ne i tek ne edhe kjo thëke po morin hajgare. Po e ka marrë me të mirë gjithmonë si motër edhe ka pranu me bo video me mu. Kur kemi bo video në parë ka qenë me challenge. Diku me 20 euro, do të thotë në rrasë se bojsh këtë challenge i fitojsh këto pare. Edhe faktikisht kjo ka fitu aty, ajo video ka hecë shumë. Si fillim do të thotë. Shpesh është kujtë është bulla, vishë silën aty pari. Vishë silën më më këshurë, mësë më në kusë në e kushë, me kam përri, vishë ka përbaj. Po, në përcjeli e kam. Po ashtu, nga një herë e kanë të pamundur të bëjnë video nga të qeshurat. E kena pos... E kemi bë një skeqë të shkurë, që tu po. Do të thotë, skeqë i ka qenë, kishe... E kam haru kujtesën do të thotë edhe kam shku te mjeku më kontrollu edhe kam pyet mas te çfar problemi ke unë kam haru që kam shku për problemin që e kam pas edhe thosha për çfar problemi e ke fjalën. Çfarë ne mund të shkemi shumë. Kemi pas edhe një shoqë të kësaj që na injezoi që ajo ushtri për to këtu kesh. Mes tyre nuk mungojnë as konfliktet. Unë zakonisht nuk më nat hiç. Unë më shumë. Kjo mon shumë i nat. Tepër ja. Shumë më nat. Nuk e di. Vesh nëse e marr më të mirë. Po. Në zakonisht kur nervozona shumë me këto, i thom s'kam apo më video, s'kam më hin live, as më shkon më një mëm thonë po video, po lona që shoh tani fjalë. E kemi shpesh herë, se unë zakonisht moj kam ideja shumë për video, edhe nëse për lona me këto çat na duam të bëni video, kjo e di që unë për lona me to, një 2 orë 3 më herët veç e bëj plan çish më marr më të mirë. Atëherë thom hajde vim kanë video ta bëjmë. Do pore. Edhe e mashtroj. Tani, mbështetjen më të madhe e kanë nga prindërit e tyre. Edhe pse në fillim, nëna e Visarit dhe Ylkës ishte kundër. Bobi është tip i dashur edhe nuk e di. Ai ka qef që këto me i bo. Bobi unë jeton në Zvicër. Ai gjithmonë a thot, hej, boni be diçka se me Ylkën pe kaloj kohën. Po knasna. Që tash para një dy mujve kam pas pak probleme me Ylkën, kjo nuk doj kema me bo video. E kam intervenu të Bobi. Bobi ka thonë kësaj, tash vazhdojmë apet me video, do të thot hatri babit. Mirë po mami gjithmonë i thot mos ma mëso çikën mrapsht, apo në fakt nuk e mësoj mrapsht, po mos e bën çikën do të thot fytyrë publike se e ka problem kur po del dikun. Oni foto o diçka gjithmonë e nalin. Do të thot aty është pak, edhe kuptohet ne kemi ndoshta pak mentalitetin më adopt, edhe me motor ka gjithmonë fjalë edhe komente negative për të cilat un nuk i dha shumë vëmendje, mirë po po nervozon sa do pak kur po i lexoj ato. Nuk mirë na mato hiç e boj bllok ta di un edhe nuk e vroj mendjen hiç. Mamure në qaf që qik, në qaf mamure. Edhe shpesh e i thom që qik ti herët zbënu më artu hiq, du pelor mu plak në shpi, se më duhet. Ta shpo dhije cila qika këtu po. Nej, se ome si gru, ma shumë. Po dhe, shpi pa plak se Amina, se së shpëshirë një shtyra qik. E përre një përshë. A po të pëlqen? Shumë. Fakti se videot e tyre kanë arritur mbi 10 milion shikime, bën që njerëzit i komentojnë kudo që i shohin. Na njohin, me dalë në qytet nuk e di unë, ka shumë që më njohin, vende tjera. Unë kam qenë edhe jashtë Prizrenit, nuk del jashtë Prizrenit, kam qenë jashtë Prizrenit o me punë, o me diçka, gjithmonë, jam që ditë edhe me vetëm, pse më njohin ka shumë. Po, nuk e di. Po, njohin. Po, më kanë shumë ndodhë se njohin edhe, ama qështë edhe, po të unë nuk dalë shumë, të me thanë. Vetë në qytetë, të kështë jashtë nuk dalë, për shumë në Prishtinë, në Shqipnia, diku tjetër, ku përdi. Në shkollë zakonisht njohin shumë, edhe se herë dalë
kjo ilka TikTokit, kjo ilka TikTokit, nuk u cimë nëjë video, zakonisht. E jo foto, jo kësi. Për herë të parë, e kom pasë shumë vështirë, se kur delisha këtë njohin, edhe nëse më një këtë më më folë, ose këtë më më këshymi, pasë sëtë ka una. Ama, me kohën një mësurë. Ndryshe, dyshja ka edhe përfitime nga TikTokun.